Një emigrant shqiptar në Anglisht duke luftuar me jetën pas një tentative vetvrasje në qendrën e mbajtjes azil kërkuesve Brookhouse, pranë aeroportit Gatwick. Bëhet fjalë për një 38-vjeçar me origjinë nga Librazhdi, i cili kishte mbërritur në Angli një vit më parë me gomone. Të afërmit e tij thanë Top Channel se ai është duke u mbajtur në jetë në spitalin ICU East Surrey përmes aparaturave mjekësore. Mjekët na kanë dhënë shumë pak shpresë pasi ka dëmtime të forta në tru nga tentativa e vetvrasjes tani pi ti përmes telefonit nga Greqia. Emigranti shqiptar prej 10 ditësh mbahej në këtë qendër emigrantësh me qëllim dëbimin nga Anglia. Ai është gjetur në një dhomë i varur me çarçaf, veprim të cilin e kishte ndërmarrë 20 minuta përpara se të zbulohej nga shoku i dhomës. Besohet se një depresion i mundshëm prodhoi tentativën e vetvrasjes së të riut nga Librazhdi, i cili ishte marrë nga oficerët e emigracionit në banesën ku jetonte në Londër. Ministria e Punëve të Brendshme Angleze Home Office, kontaktuar nga Top Channel, ase mohoi dhe ase kundërshtoi këtë tentativë vetvrasje të emigrantit shqiptar. Shëndeti dhe mirëqenia e njerëzve nën kujdesin tonë është një rëndësie të madhe dhe ne jemi të përkushtuar të sigurojmë që ndalimi dhe largimet të kryen me dinjitet dhe respekt. Janë vendosur një sër masash mbrojtëse, duke përfshirë një ekip të kujdesit shëndetësor në vend, ku individët mund të qasen lehtësisht 24/7. Një hetim i shtatorit 2023 zbuloi si në qendrën e mbajtjes së emigrantëve Brookhouse, ku tentoi vetvrasjen shqiptari në mënyrë të përsëritur, kishte dhunë fizike dhe verbale. Raporti i këtij hetimi nënvizonte se në Brookhouse kishte një trajtim jo human të emigrantëve në kufi të shkeljes së të drejtave të njeriut. Në Brookhouse momentalisht është një numër i konsiderueshëm emigrantësh shqiptar, të cilëve është refuzuar azili e më pas prej andej çdo të mërkurë depërtohen drejt Tiranës.